Sot në Shqipëri mbahen zgjedhjet vendore për të zgjedhur, pra për të votuar 61 kryetarët e rinj të bashkive, ndërsa është hera e parë në këto 30 vite të fundit ku opozita nuk merr pjesë, pra opozita më e madhe në vend nuk merr pjesë. Një ditë jo e zakontë zgjedhjesh kjo, ku vjen pas një sër përplasjesh institucionale mes qeverisë, opozitës dhe presidentit. Deri në këto momente, pra deri në orën 15, procesi duket i qetë, procesi votimit pa incidente. Është një transmetim maraton këtu në Vision Plus, i filluar që në orën 7 të mëngjesit me gazetarin Sokol Balla, do të vazhdojmë pra deri në përmbyllje të gjithë procesit. Së bashku me mua është në studio opinionisti Flamur Kuçi. Mirë se erdhët, zotë Kuçi. Dhe aktorja nga shoqëria civile, Aranita Brahaj. Mirë se erdhët. Pyetja e parë është për ju, zotë Kuçi, si shikoni këto votime ku opozita nuk merr pjesë? Së pari sot kjo duhet ishte një ditë ku njerëzit të shkonin të votonin për një alternativë mbi temat që shqetësojnë territorin, infrastrukturën, shërbimet e merrall. Fatkeqësisht një pjesë e mirë e popullatës është privuar nga e drejta për të ushtruar këtë vot për shkak se drejtuesit e tyre politik për një agjendë të tyre personale kanë refuzuar të marrin pjesë në një proces zgjedhor. Në këtë kuptim, çdo lloj përpjekje që kanë bërë drejtuesit e opozitës për të penguar votuesin, për mendimin tim, ky është krimi më i madh që mund t'i bësh një procesi elektoral në Shqipëri dhe pastaj të ankohesh si s'ka alternativë, duke ia lënë kundërshtarit politik, i cili është gjithmonë më shumë arrogant, duke ia lënë pistën e hapur, duke ia lënë fushën e veprimit të hapur. Unë besoj që ju e thatë, është e paprecedent, por në optikën time ky ishte krimi më i madh që mund të kishin bërë pengesës së krimit të alternativës zgjedhore në Shqipëri. Zonja Brahaj, më mirë zgjedhje problematike apo mos kishin zgjedhje fare? Këto zgjedhje pa ndonjur gjatë për të analizuar se kush ishte fajtori i tërheqjes apo fajtori mos dialogimit e të tjera si këto, janë problematike, sa do qetë që shkon për fatmirë situata, pra nuk kemi episode të dhunës apo të përplasjes, sepse janë zgjedhje me kandidatë të vetëm në garë, janë zgjedhje që nuk kanë ndonjë rëndësi për rezultatin që do të japin, të gjithë e dim tashmë rezultatin nëse do të ketë rezultat, por problemi është, do më thoni, vetëmi target është cila do tjetë përqindja dhe a do ketë partia në pushtet, performance në njëjtë në mbështetje populore, si që ka pasur 4 apo 2 vite më parë në procesin për zgjedhje lokale apo në procesin për zgjedhje përqindja. Zgjedhje më, mendoj që janë zgjedhje të partitë është për pjesëmarrje në zgjedhje. Pra, po them që nuk janë zgjedhje, janë votime, ku ka rëndësi vetëm pjesëmarrja për t'i konfirmuar partisë e cila është në pushtet ose partisë e cila është forca kryesore opozitare, nëse e kanë grupin e mbështetësve të tyre, të cilët me sa duket kemi bërë dhe një të gjithë në votuesit kemi bërë edhe një deklarim të hapur të votës duke shkuar ose mos shkuar në procesin e votimit. Mendoj që është një proces zgjedhor i rëndë, sidomos për një vend ku ne mbajmë mend modelin e zgjedhjeve jo demokratike, zgjedhjeve të cilat zhvillohesh në kohën e asaj që quhet diktatura e proletariatit, ku supozohej që kishim vetëm një alternativë të mirë dhe përtej asaj alternative nuk kishim asnjë shans të bënim alternativa apo zgjedhje të tjera. Krasuar me zgjedhjet e tjera, si duket pjesëmarrja dhe çfarë tregon deri tani pra me opozitën tradicionale që nuk merr pjesë? Unë mendoj që është herët për të folur për rezultate krejt të sakta të pjesëmarrjes, patjetër që në ditë kaq të ngrohta votimi, fluksi është në orën e parë të votimit apo 2 orët e para të votimit, pra ora 7 me 9 dhe më pas mund kemi edhe një fluks tjetër të atyre njerëzve të cilët gjatorëve të vapës mund kanë qenë jashtë Tiranës ose jashtë zonave, jashtë qyteteve apo kanë qëndruar pranë banesave dhe mund të votojnë në orën 5, 6 apo 7. Sido që tjetë pjesëmarrja, do me thënë, unë mendoj që ajo do jetë një pjesëmarrje e cila do na japi rezultate kur nuk kemi përfajsim. Pra, përveç fakti që s'kemi pasur alternativa, nuk kemi dhe përfajsim. Dhe përfajsimi që ndronë, jo vetëm ke vështirësia që kemi me këta kandidat të cilët nuk patën mundësi, qoftë edhe ndonjë kandidat për e tyre shumë i respektuar dhe shumë i merituar për një mandat të parë apo të dytë, por edhe në faktin që janë dhe këshillat bashkiak të cilët janë shumë të rëndësishëm për mënyrën se si qeverisen pushteti vendor, të cilat
cilat nuk kanë pasur alternativa për të bërë zgjedhje të duhura dhe do jenë disa këshilla pa opozit, pa frymë debati, pa frymë diskutimi. Pra, sido që të jetë ky rezultat, është e dhimbshme dhe është poshtruese që në 4 vitet e radhës ne të kemi një qeverisje me një model ku ne nuk kemi pasur mundësi as të dëgjojmë më të mirët, por edhe nëse kemi pasur më të mirë, nuk e kemi dhënë shansin atyre të ballafaqojnë alternativat e tyre apo të mbështeten nga këshilla bashkiak, të cilët mund të na krijonin forma më pluraliste të qeverisjes së pushtetit vendor. Opozita tradicionale që nuk merr pjesë duket se është e përqendruar tek dokumentimi i parregullsive. Sipas jush, për çfarë mund shërbejë kjo gjë? Unë më shumë fakt do thoja që opozita bën mirë që të dokumentoj proceset politike dhe frenimin e proceseve politike për shkak të përgjegjësive që ajo po ka. Për mendimin tim, këto zgjedhje nuk do jenë një debat numrash. Dëmi që është bërë zgjedhjeve, i është bërë edhe nga opozita e cila është bashkëpërgjegjëse në mos po them, dhe unë nuk i çaj shumë hallin opozitës përfaqësuese, sa që çaj hallin popullit, i cili në një farë mënyrë është penguar për të shprehur votën e vetë, për të shprehur zgjedhjen e tij. Dhe zgjedhja nuk është thjesht dhe vetëm duke votuar një nga kandidatët. Sot një pjesë të mirë të zgjedhjeve i është mohuar edhe drejta për të shkuar dhe për të shprehur protestën e tyre, edhe duke i rënë vizë të gjithë klasës politike që ka drejtuar në këto vite keq, do thoja, vendin. Asgjësimi i mundësisë edhe për të protestuar brenda institucionit, besoj unë që është një dëm goxha i madh që i bëhet zgjedhjeve, jo thjesht fakti që i ke lënë pa alternativë kandidatit. Pa kandidat alternativ, po themi. Por privimi që i ki bërë njerëzve për të shprehur votën e tyre dhe mbi të gjitha arsyet politike që të kanë çuar në këtë drejtim, unë besoj që janë si thosh elemente ku ne duhet të ndalemi dhe ja vlen që t'i analizojmë. Nëse kjo alternativ kanë themel, do të kishtë në themel interesin e qytetarit, eventualisht do thoja dakord. Por ne dim shumë mirë që i radikalizimi i situatës, frenimi i bojkotimi i proceseve politike, i cili nuk pëtnohet vetëm tani, ka të 6 vjetë që opozita ka abandonuar çdo proces politik, çdo reformë politike, djegja mandate me rallë, derisa erdhi te kjo ditë ku nuk u futën në zgjedhje, është praktikisht nevoja e saj për të kontrolluar nevoja e pjesës elitare, pjesës drejtuese, që në fakt unë do thojësha pjesës sunduese, për të kontrolluar mbështetjen e saj, se sa më shumë për t'i dhënë alternativë atyre. Do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente me gazetarin ton Eni Ferhati, i cili ndodhet në qytetin e Shkodrës. Përshëndetje Eni. Po, përshëndetje Andi. Atëre Eni, ku ndodhesh në këto momente? Atëherë ndodhem në shkollën në dëshmorët e Prishtinës, në cilën ndodhen disa qendra votimi. Momentalisht që flasin për shkak edhe të temperaturave të larta, por edhe një orari në drekë, le të themi, nuk ka një numër të lartë të votuesve që drejtohen për të ushtruar të drejtën e tyre. Tërkohë, siç kemi raportuar edhe më parë nga informacionet paraprake dhe hapësirat e fundit, rezulton se brenda qytetit të Shkodrës, pra për bashkinë e Shkodrës, pjesëmarrja është diku tek rreth 10% e numrit total të votuesve, ndërkohë që në për bashkitë tjera të këtij qarku, siç janë Vau i Dejës, Malësia e Madhe, Puka apo Fusharzi, për llogaritet që numri i votuesve pjesëmarrja pra të jetë diku më e lartë në rreth 14 apo 15%. A ka pasur ndonjë problem gjatë ditës së sotme në procesin e votimit në qytetin e Shkodrës me protestuesit e opozitës pra? Jo, në fakt, për fat mirë nuk ka patur asnjë problem apo skenar të cilët mendoheshin ditën e djeshme apo ditët më përpara. Procesi do të thoja ka shkuar krejt normalisht në shumicën e qendrave të votimit, megjithse gjatë ditës djeshme pati probleme për shkak se shumica e shkollave ishin mbyllur me një urdhër të krye bashkiakes Voltana Edemi, por pasi janë hapur dhe janë shpërndar materialet zgjedhore, procesi ka vijuar krejt normalisht me përjashtim të 6 qendrave të votimit në njësinë administrative të postripës, të cilat nuk janë mundur të dërgohen materialet zgjedhore
dhe akoma nuk ka një vendim marrë në lidhje me këto qendra. Gjithashtu një rast për të evidentuar është edhe djegja e qendrës votimit në zonën e Prekalit, që po ashtu i përket njësisë administrative e Postëri. Për këtë rast policia ka nisur hetimet, ndërkohë që gjatë ditës sotme na është bërë me dije dhe procedimi penalisht që është bërë kryebashkiakes Boltana Ademi për pengim të ushtrimit të zgjedhjeve. Ky e fundit fakt ka padur dhe një komunikat për media duke e cilësuar këtë procedim penal ndaj saj si një sulm politik të orkestruar nga kryeministri Edi Rama. Gjithashtu ajo foli për presione që po i ushtrohen qytetarëve apo administratës së qytetit të Shkodrës për të shkuar në votime, ndërkohë që nga ana e përfaqësuesve të Partisë Socialiste ka pretendime se simpatizantë të Partisë Demokratike po qëndrojnë jashtë qendrave të votimit, duke mbajtur shënim të gjithë qytetarët që votojnë, duke cilësuar këtë një veprim intimidues ndaj tyre. Mirë, Eni, të falenderoj për të rejat më të fundit. Zonja Bra, a i shërben ky proces zgjidhjes situatës së tensionuar? Shiko, në që se flasim për situatët tensionuar, duhet kemi një konsensus çfarë mund të quajmë tension. Nëse dita e sot me mund të quajtë e tensionuar, kjo do ishte absurde, sepse sot ka qenë një dita e qetë. Sot edhe ai varieteti i realizuar dhe mjaft do me thënë si disa protestuesve përfajsues ndoshta të Partisë Demokratike, të cilët kujtuan votat me përqindje dhe pjesëmarjet që ishin votimin sukses. Votimin në diktaturë. Sepse në diktaturë pjesëmarja në votime 99.99 deri në 100% ishte suksesi i diktaturës për treguar që ka mbështetje masive dhe i ka të gjithë njerëzit proletar të vërtet të sistemit. Kështu që nuk mendoj që ka pasur tension, madje mund të them që edhe deklaratat politike të bëra qoftë nga përfaqësues të majorancës që kanë deklaruar pranë qendrave të tyre të votimit, i pari zoti Ruçi si kryetari i kuvendit, dhe qoftë nga përfaqësues të ndryshëm të Partisë Demokratike që kanë dalë më pak por kanë dalë tashmë në deklarime, kanë qenë të moderuara, të qeta. Të gjithë presim çohem se sa është përqindja e cila ka një farë, unë e shpjegova edhe pak përpara, ka një farë rëndësie për partitë politike për thënë sa ishte mbështetja për kace me votues që tashmë kanë dalë hapur me votën e tyre, por nga ana tjetër për ne të tjerët ose për ne që përpiqemi që ndrojmë pak edhe në pozita mbi palët, është e rëndësishme të shohim, domethënë a do të mund të qeverisemi 4 vjet me një përfaqësim të ulët, sepse sido që të jetë përfaqësimi në numra, ai është përfaqësimi i ulët, do është përfaqësim i munguar. Sot ne nuk kishim zgjedhje, ne sot kishim votim. Ky është një element sepse dhe ajo partia tjetër opozitare, Bindja Demokratike, nuk performoi, nuk arriti dot as të siguronte 61 kandidat për t'i çuar në të gjitha bashkitë. Nuk kemi parë asnjë miting elektoral ku vërtet të ketë një argumentim ose një debat ose një ballafaqim elektoral. Edhe nëse ka mes kandidatëve të tyre kandidatë të cilët kanë potencial për të qenë organizator të mirë të një fushate apo të një qeverisje në kryesimin e një bashkie, këta nuk patën kohën dhe nuk patën formimin politik për të ardhur në momentin e duhur dhe në kohën e duhur. Kështu që mendoj që sot kemi arritur vetëm diçka. Kishim një Shqipëri që prej disa vitesh është një Shqipëri pa institucione, dhe sot opozita mori kurajon të paguaj shtrenjt, pra ajo Partia Demokratike sot ka paguar shtrenjt, dhe të thotë që në një proces zgjedhor ku vota blihet, ku vota vlen sa mundësia për të shqyrë një familje të vobektisht për disa java apo disa dit, dhe ku njërzit me pushtetin e paras arin të marin të gjithë pushtetet e tjera ose të shkatrojnë të gjithë pushtetet e tjera, nuk do duhet jetë një sistem demokratik. Kështu që dhe në këtë zhvillim radikal, u shpresoj që Shqipëria do me thënë të dali nesër pak më e pjekur, më e maturuar, si që dole më të maturuar nga jo 97 e të mërshme, cila kishte një kosto dhe përgjësi shumë të madhe politike, qytetare, njërzore, dhe palët të ulen dhe të shohin se kush është i tepërt në politik, kush do duhet të tërhiqet mbrapsht, por ajo që dua të them është që është hera e parë që Shqipëria kishte vetëm kolegj zgjedhor, dhe të jemi të sigurt që nesër kur shikojmë raportet e vërteta të ndërkombëtarëve, të cilët nuk kanë të drejtë të artikulojnë, edhe gjatë programit tuaj është parë që ata nuk kanë bërë komente, do të flasim për të gjithë elementët teknik të procesit dhe mungesa një gjykate kushtetuese.
Neglizhenca e kolegjit zgjedhor për të përgjigjur me një kohë më të shpejtë, në një kohë më teknike, me vendime më të pastra, më të qarta dhe të zbardhura në kohë. Pamundësia e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të dhënë më të mirën në administrimin zgjedhor, defektet e çështjeve politike do të jenë element të këtij raporti dhe do duhet të tregojmë palëve se ku duhet ulen dhe të bisedojnë. Për mendimin tim, procesi nuk ishte i tensionuar dhe shpresoj që të ketë shërbyer që të kemi një rezultat më pozitiv në klimën politike dhe shtetare. Do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente me selinën e Partisë Demokratike, aty ku ndodhet gazetarja jon Olta Blaceri. Përshëndetje Olta. Përshëndetje. Atëherë Olta, çfarë po ndodh në këto momente në selinën e Partisë Demokratike? Po në fakt në Partinë Demokratike është vendosur shtabi është vendosur shtabi qendror i koordinimit i cili po ndjek hap pas hapit të gjithë procesin e votimit në të gjithë Shqipërinë. Në selinë e Partisë Demokratike ndodhet kryetari i VDS Lulzim Basha, sekretari përgjithshëm Gazan Bardhi, nën kryetari Edi Paloka, antari kryesisë Orit Bylyk Bashi, sekretari për çështjet zgjedhore Ivi Kaso, shumë figura të tjera të cilët mbledhin informacionet nga gjithë degët e Partisë Demokratike se si po shkon procesi, duke u përpjekur për të dokumentuar çdo parregull si e çdo problem të këtij procesi për ta shfaqur pastaj jo vetëm para medias, për ta dokumentuar edhe para ndërkombëtarëve. Të gjitha degët e Partisë Demokratike në të gjithë Shqipërinë fakt kanë vendosur antarët e tyre para qendrave të votimit për të parë se kush hyn voton e për të dokumentuar në rast se ka një person i cili voton më shumë se një herë. Pasi Partia Demokratike beson se përqindja e votuesve gjatë kësaj dite është më e ulës se sa ajo që ka paraqitur zyrtarisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. A pritet të dalë kryetari i Partisë Demokratike zotëri Lulzim Basha në një konferencë për shtyp? Ende nuk e dim në fakt nëse zoti Basha do dalë në konferencë për shtyp, por ne presim një dalje nga Partia Demokratike për të paraqitur të dhënat që ajo ka sipas saj. Pra, për nivelin e pjesëmarrjes së qytetarëve shqiptar gjatë votimit të ditës sotme. Okej, të falenderoj Olta për trejat më të fundit. Është kjo betejë, pra betejë mes dy palëve për përqindjen e pjesëmarrësve në zgjedhje dhe dokumentimi i parregullësive, pra. Betejë që synon eliminimin e thelbit të temës. U premtuan njerëzve revolucionin, u premtuan që sot nuk do ketë zgjedhje. U premtuan sot ka votime, nuk ka zgjedhje. Jo, nuk ishte ky premtimi. Sot ka votime dhe ne nuk mund të pretendojmë që ky është proces zgjedhor. Ju mund t'jenë ky perceptimi juaj. Për mua zgjedhje ja të zgjedhësh, jo të votosh. Ky mundet me qenë problemi i votuesit. Partia Demokratike... Ky është problemi sistemeve. Partia Demokratike, kryetari i saj, premtoi që nuk do kishte sot zgjedhje. Do të bënin... Janë votime. Falë. A mund të vazhdoj? Edhe zoti Ruçi tha sot kemi votime. Nëse unë mund të vazhdoj, vazhdoj të shkelloj argumentin. Nuk ishte ky aludimi. Nuk ishte ky pretendimi i drejtuesve të PD-s, nuk ishte që ne po tërhiqemi, ju thjesht do votoni. Kanë bërë çdo përpjekje për të mos lënë njerëzit për të shkuar me votu, kanë tërhiqur edhe karta, që për mendimin tim është edhe krim. Kanë tërhiqur. Realisht po, kanë dhe është turp që ti pengosh njerëzve alternativën e votimit, ju disa herë folët për alternativën e kandidimit. Është alternativë edhe të shkosh te kutia e votimit dhe të protestosh, duke rënë vizën të gjithëve. Këtë alternativë ja hoqi mbështetës vetë Partia Demokratike, drejtuesit e saj, në fakt, i thirrën për të bërë revolucion, deri edhe në akte dhune, dhe tash i ikën plash, dhe tash i po dokumentojnë. Kjo është problem shumë më i madh se sa të thuash i a është zgjedhje apo votim. Për mua është problem votor si në vitet 80. Po, mund t'jenë për ju, unë për i qaj halin aty në mbështetësve, sepse jam mbështetës i Partisë Demokratike, unë nuk e di... Unë jam votues, exact, nuk jam mbështetës. Exakt, nërsa unë jam mbështetës i regullt, kam organizu dhe drejtu fushata për Partinë Demokratike, dhe më dhem sot kur shof që mbështetësit e Partisë Demokratike privohen nga kjo e drejtë. Ajo do t'ishtë alternativa. Jo alternativa fake me qenë se s'pas kemi ca kandidat. S'kemi votë, se blihet vota. Si mund të shkohet të votohet, kur ke një hetim të munguar të krimit elektorat? Ja, po të tregoj. Edhe ky është një kontribut i vyrë, i bastardimit të një teme që është shumë rëndësishme që është shitë blerja votës në Shqipëri. Në qovë se dikush mund me thotë që ky fenomen, që e ka vetëm fenomen
i parë në zgjedhjet e kaluara apo të 2015-s, prit, ju lutem, po fal, prit, unë nuk dëgjova argumentin, absolutisht jo. Dhe nëse dikush me argument toka që shqiptarët tani e zbuluan këtë gjë, ato përgjime nuk kanë zbuluar se gjë tre për shqiptarë, shqiptarët dinë shumë shumë se aq. Pra ne e dim se si është përqenjë, në që ose do që të adresosh qështjen ashtu si që duhet fenomenin negativ dhe tepër kriminal të shqiptarës e votës, duhen të gjitha palet të adresojnë temen me seriozitet. Jo kështu si që po adresojnë qëllimisht për ta zgjesuar temen, qëllimisht për ta bërë të parëndësishme, qëllimisht për ta bërë banal diskutimin e shqiptarës e votës. Nëse duan instrumentat për ta eliminu, jo thjesht për ta frenu, për ta eliminu fenomenin, i kanë pasur dhe i kanë. Unë po shoh vetëm ç'a do prodhoj e gjithë kjo. Se dakord do prodhoj 61 bashki me kryetar si shtat ju, pandoj përfaqësim kush i di se çka. U pandën zgjedhjet e kaluara se sa efektive ishte përfaqësimi. Përdo si ka tema në banalitet, prandaj jemi pa alternativni. Nuk është thjesht për faktin se u shit dhe u ble vota. Ka vite ky lloj degradimit, ka vite ky lloj degenerimit. Po do të analizojmë partisë unë do të them që vërtet ky ishte një instrument radikal, por kishte alibi dhe kishte për ligj. Okej, ju lutem të ndjekim një kronikë për votimet e kësaj të diele që ishin përgjithsisht të qeta pak deri në këto momente, duke përjashtuar disa incidente të vogla në rrethe. Në Tiranë nuk u regjistruan probleme, ndërsa në Durrës një person hyri i armatosur në një qendër votimi dhe u arrestua. Edhe në Fier dy persona përfunduan në pranga pasi tentuan të pengonin qytetarët të votonin. Procesi votimi në Tiranë nisi qetë rreth orës 7 të mëngjesit, ku votuesit e parë ishin dhe mosha e tretë. Brenda qendrave të votimit nuk u raportuan probleme. Shumë mirë dhe kishte shumë njerëz serioz. Mirë, shumë mirë. Bukur fare. Mirë, faleminderit. Patë probleme? Asnjë problem. Absolutisht. Si asnjë problem. Fare. Absolutisht. Asnjë problem. Normalisht votoj. Jo, ç's problem atje. Ç's problem biletë të drejtonin jo këtu, jo atje. Ja. Jo. Problem? Jo. Hiç fare. Jo. Megjithatë, kishte qytetar që nuk e gjetën emrin në lista. Po zoto fare si ishte emri aty. Nuk ishte pse? Ku diu? Po di pse. Nuk e kanë njoftuar apo? Po un këtu votoj gjithmonë, po sot si ishte. Po çfarë u than? Po nuk pyet fare, do ikë shoh vend tjetër tani. Shumë qytetarë zgjodhën të votojnë herët në mëngjes për ta shfrytzuar më pas ditën e diel për të pushuar. Si zgjodhën të votonin në mëngjes? Po tani kam kohë. Për fresk. Po ne jemi të moshuara dhe nga e ngrota. Tani e kam mundsinë. Pastaj fillon vapa dhe më jesh është fillimi i mirë i ditës punës. Po zhvap më vonë më në emi pleqë. Po, në ikim plasë. Pra si, është bosh, do le votova. Hetrita ime, shumë më bëhet më mbarë. Por nuk ishte ka qeshe situatën në qarkun e Fierit, ku në një sin të poj, dy mbështetës të Partisë Demokratike, Klevis Brezhida dhe Fredi Davidi, undalua nga policia pasi dyshoj se paguan qytetarët të votonin. Më problematike situata paraqitet në qytetin e Gjirokastrës, ku pjesëmarrja ishte mjaft e ulët. Dasho Aliko, kreu i PD-s në Gjirokastër, ju ka bërë thirrje komisionerëve që të mos bëjnë manipulime, pasi në çdo qendër votimi janë mbështetësit e Partisë Demokratike, të cilët raportojnë. Një veprim i paprecedentë u regjistrua në Sukth të Durrësit, ku shtetasi Ramiz Bakanaçi hyri me armë në qendrën e votimit, ku kërcënoi komisionerët dhe dëmtoi kutitë e votimit. Mësohet se 53 vjeçari u arrestua më njëherë nga policia. Jemi rikthyer përsëri në studio, zoti Kuçi, këto simbolikat e diktaturës që ka zgjedhur sot pra opozita tradicionale, janë pamundësia e kësaj opozite për të frenuar të proces apo një tërheqje taktike, si mendoni? Jo, unë besoj është tentativa për të ikur thelbit të diskutimit. Unë prapë po vazhdoj aty ku e lash. Qa do prodhojnë këto zgjedhje? Nga pikpamja politike. Do të kenë një mesazh për shqiptarët, në qoftë intencioni politik i këtyre lëvizjeve është destabilizimi i situatës, nxjerrja e sistemit jashtë dhe i tillë duket të jenë tentativa, kjo është besojnë lajmi më i keq që mundesh me prodhu. Dhe nuk besojnë që kjo duhet me qenë alternativa e opozitës. Nuk mundet me qenë
si tu është tentativa për destabilizim të sistemit, alternativa jote. Dhe në këtë kuptim, unë besoj që nëse nesër mbrapa fillon një diskutim për të hapur rrugë disa proceseve reformuese politike, vetëm ajo është një sinjal pozitiv nëse do ta kemi, vetëm ajo mund të jetë një sinjal pozitiv dhe ajo çfarë shpresojnë njerëzit. Mos shih se sa njerëz po votojnë apo s'po votojnë. Njerëzit janë të lodhur me të gjitha palët. Procesi mundet edhe me u duhan njerëzit janë të lodhur, njerëzit janë të bezdisur, njerëzit janë të ngopur me mënyrën e qeverisjes. Sot ke një palë në pushtet që bën sikur mbron institucionet, deri dje po ajo palë bënte ç'bën PD-ja, sot me disa diferenca të vogla. Ndoshta kemi shkuar në ekstremitetin e mos marrjes pjesë në zgjedhje të tash, domethënë. Edhe skuthliku që mos pjesëmarrja në zgjedhje të konsiderohet si mbështetëse, edhe ky është një instrument të jetë pa vlerë politik. Në qofë se do me të vërtet të provosh se sa vlen kuran, se ose me të vërtet do të provosh se sa kemë shteti, fu në zjedhe provoje. Problemi real i Shqipërisë sot është që njerëzit janë pa alternativë reale, jo thjesht pa alternativë opozita është pa përfajtësim. Njerëzit janë të pa përfajtësuar nga opozita dhe të përfundon të kjo situatë ku je sot. Zonja Braj, e njëta pyetje është për ju për këto simbolikat e diktaturës, pra është pamundësia e opozitës për të frenuar këtë proces zgjedhje apo është një tërheqje taktike? Mendoj që opozita pa tjetër që ka strategjinë e saj dhe unë nuk mund të flas me burime ose me ide të qarta se çfarë mendon kupola e kësaj partie më të madhe opozitare. Por ajo që do të them është domethënë që ata mbajtën një qendrim politik, i qëndruan konsistent, pa tjetër që në qëndrimin e tyre politik pati edhe artikulime për mosbindje civile, për rezistencë civile, protestat që kanë bërë, kanë qënë vazhdimisht edhe me tendencën për të përsëritur ndoshta një skenar të Maqedonisë, ku protestuesit, opozita dhe shoqëria civile ose aktorët civil, ju drejtuan më shumë se një vit më parë për mbysje dhe për një forcë fizike ndaj një klase politike ose një klase qeverisë që ata e quanin të korruptuar, dhe tashmë kemi edhe një situatë të ndryshme në Maqedoni, sikurse edhe një raport vlerësimi shumë më cilësor dhe shumë më konkret, më teknik sesa për rastin e Shqipërisë. Ajo e sotshme ishte një mënyrë për të thënë që ne do të respektojmë dëshirën e çdo shqiptari për të mos patur tensione, për të mos patur episode të cilat kanë ndodhur në 97-ën apo në procese të tjera zgjedhore, të cilat kanë pasur mjaft kosto për qytetarinë e këtij vendi, kosto njerëzore mbi të gjitha, por dhe kosto të zhvillimeve, dhe për treguar që kanë mbajtur një qendrim politik dhe do të vazhdojnë të jenë lojtar politik. Shpresojmë që të ketë më shumë konsensus dhe më shumë modele të shtetit të së drejtës ose të shtetit që funksionon në bazë të disa parimeve demokratike. Patjetër që opozita që në kohën e zgjedhjeve ku ishte kandidat zoti Rama për pushtetin vendor, kur pati një tërheqje dhe një shtyrje të datës votimeve, pra janë të hershme, zoti Flamur tha shumë mirë që opozita po tenton të rezistoj për të mos mbritur në proceset zgjedhore, njëherë me alibin e listave të cilat formuloheshin nga partia në pushtet dhe ishin jo korekte dhe jo të qarta dhe jo që të garantojnë të drejtën e votës për mbështetësit e kandidatëve politik. Më pas për arsye të ndryshme, sepse dhe në 2017-ën e vajtëm në një proces zgjedhor duke shtyrë datën e zgjedhjeve dhe duke krijuar një marrëveshje politike me mjaft defekte për sa i përket elementëve të drejtës dhe elementëve teknik të procesit, por duhet kemi parasysh që ishte hera e parë që ndodhi ky element dhe ne do duhet të presim se çfarë do të sjellë data një korrik, sepse data 30 qershor tashmë ka përfunduar. Unë nuk shikoj tension, edhe nëse ka ndonjë rast që do të ndodhë me episode, do të ketë patjetër zona ku do tentohet ndoshta në mënyrë artificiale të pretendohet një përqindje më e mirë apo më e keqe se ajo që do të jetë teknikisht. Do kemi disa orë të vështira edhe për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, sepse çdo menaxhim ose çdo administrim apo çdo lloj vendimarrje vjen në një moment që kemi një kryetar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili dikur është propajsues si propozuar nga ajo parti që tashmë i ka bojkotuar ose i është larguar procesit zgjedhor, por unë mendoj që ky është nuk i kanë para skrerët e majorancës sot shumë euforik, ata patjetër janë treguar
të qartë dhe të njanshëm në pozitën, pra kanë mbrojtur faktin që po bëjmë zgjedhje dhe është detyra jonë. Dështë atë nga këshillat e ndërkombëtarëve, nuk do të ketë fest, nuk do të ketë... Nuk do ketë fest për asnjërin palë, por shpresojmë të ketë zhvillime politike dhe zhvillime demokratike pas këtij procesi, i cili është proces defektos dhe na tregon fotografinë se ku jemi me institucionet dhe me sistemin. Mire, do të lidhemi në këto momente me qytetin e Gjirokastrës, aty ku ndodhet pikërisht gazetarja Marilda Kasaj. Përshëndetje, Marilda. Andi, përshëndetja. Atëre, Marilda, si duket situata në Gjirokastrë në këto momente? Në fakt, në qarkun e Gjirokastrës vijon të kryhet procesi i votimit pas një incident në fakt që në orët e para të mëngjesit në orën 7 nuk është lajmëruar të paktën nga policia e qarkut Gjirokastrës për asnjë incident, ndërkohë që vijon normalisht procesi i votimit në bashkitë e qarkut Gjirokastrës, në qytetin e Gjirokastrës, në dropull Libohov, përmet Kylcyr, gjithashtu edhe Tepelen, por edhe me Maliaj. Ndërkohë Partia Demokratike në këto momente që po flasim kam lajmëruar se do dalë në një konferencë për shtyp të paktën në orën 8 mbrëmjes që përkon edhe me një orë pasi do të mbyllen edhe qendrat e votimit për të transportuar materialet zgjedhore nga qendrat e votimit drejt KZAZ-s nr. 78 në Gjirokastër, ndërkohë që na shton në fakt se do të rezervoj surpriza kryetari i Partisë Demokratike Dasho Aliko, por duke në kuptuar në fakt se do të nxjerrë të tjera rezultate nga çfarë ne kemi raportuar deri më tani që rikujtoj këtu që jemi referuar KZAZ-ve në qarkun e Gjirokastrës. Nuk e di Andi nëse kam kohë për të raportuar dhe përditësuar pjesëmarrjen e fundit në Kylcyr. Në fakt kanë votuar nga 9565 zgjedhës janë total, kanë votuar deri më tani 2100 persona, në Libohov 890 persona nga 5860 që janë zgjedhës në total në këtë bashki. Në Memaliaj nga ana tjetër nga 16000 zgjedhës kanë votuar 3400 deri më tani. Në Përmet nga 16000 zgjedhës kanë votuar 2535. Në Tepelen gjithashtu nga 12000 zgjedhës kanë votuar 3383 votues. Në Dropull nga ana tjetër ku është dhe kryetari i bashkisë Partisë Demokratike, nga 20000 zgjedhës në total kanë votuar rreth 1900. Në Gjirokastër kanë votuar deri më tani 6029 votues nga 42000 zgjedhës. Ndërkohë nga Gjirokastra më lejo të jap edhe një raportim të fundit pasi kemi arritur të bisedojmë me eksponent Partisë Socialiste, me kandidatin Flamur Golemi, i cili na ka thënë se janë shumë optimistë në fakt dhe presin që të kalojnë edhe numrin e votave që kanë arritur në rang partie në qytetin e Gjirokastrës mbi 10000 vota. Ndërkohë që një informacion i fundit vjen edhe nga Saranda, ku nga 46000 zgjedhës janë në total në qytetin e Sarandës, kanë votuar deri më tani 6346 zgjedhës. Përsa i përket pastaj Lazarati, që përbën gjithmonë kuriozitet ku flitet për qarkun e Gjirokastrës, kanë arritur të votojnë diku rreth 70 persona nga 2372 zgjedhës janë në total në njësinë e Lazaratit. Këto janë të paktën andi raportime më të funda që na vijnë nga qarku i Gjirokastrës, sikurse e thamë, situata paraqitet e qetë dhe kryesisht në tre bashkit që administrohen nga kryebashkia këtë djathtë në Dropull, Përmet dhe Gjirokastër, ku më herët është raportuar se ndoshta do të kishte një shtim të forcave të policisë, deri në këtë moment situata paraqitet shumë e qetë. A ka pasur sot simpatizant opozitës të cilët kanë protestuar gjatë procesit votimit në Gjirokastër? Në fakt, jo, nuk ka patur asnjë rast të mbështetësve të opozitës cilët mund të ishin duke protestuar. Në fakt ata janë stacionuar në qendrat e votimit, në të gjitha qendrat e qarkut Gjirokastrës për të raportuar edhe për të parë si do të shkojë procesi i votimit, por deri më tani të paktën nuk raportohet. Presim, sikurse e thash edhe në fillim Andi, orën 8 apo në momentin kur do transportohen materialet nga qendra e votimit drejt KZAZ-ve për të parë ndoshta një reagim nga Partia Demokratike, që duhet ta theksoj që në deklaratat e saj ka qenë shumë aktive, ndryshe nga LSI-a me ish deputetin e saj Evangjel Tavo, por gjithashtu dhe kryebashkiake në aktuale të Gjirokastrës Zamira Rami, i ka kapluar një heshtje, nuk kanë dalë fare në deklarata zyrtare. Ka qenë vetëm ish deputeti demokrat Ritan Sheu, gjithashtu edhe kryetari i Partisë Demokratike për qarkun Gjirokastër Dasho Aliko, që e ka mbajtur ndoshta debatin ndezur në këtë qark. Mirë, Marilda, të falenderoj për trejat më të fundit. Do ndjekim një kronik tani në këto momente ku opozita protestoi sot thuajse në të gjithë vendin. Përveç thirrjeve për të bojkotuar procesin mbështetës të Partisë Demokratike dhe LSI-s, marshuan me këngë dhe valle duke ironizuar votimet. Ja,
E djela e 30 qershorit i jetin shqiptarët të ndarë në dy fronte. Një pjesë e qytetarëve ju drejtuan qendrave të votimit, ndërsa të tjerë zgjodhen të marshojnë në rrugë kundër procesit. Opozita i krahasoi votimet me ato të periudhës së komunizmit, kur kjo ditë kthehej në fest për të gjithë. Për ta bërë më të vërtet krahasimin, grupe e qytetarësh ishin në rrugë. Disa këndonin e hitnin valle, e të tjerë luanin në instrumente muzikore. Në shkollën Vasil Shanto në Tiranë, një grup të rinjsh ishin veshur me uniforma ushtarake të periudhës së komunizmit dhe nderonin me grushtin lart qytetarët që shkonin për të votuar. Në Tiranë marshime u mbajtën edhe pranë shkollës Kushtrimi i Lirisë, por edhe pranë liceut artistik ku dhjetra mbështetës të Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim hodhën parullat Rama Ik. Tek gjimnazi Partizani, protestuesit me klarinete filharmonik ironizuan procesin duke sjellë në vëmendje votimet gjatë diktaturës. Më pas ata vijuan rrugtimin drejt shkollës së kuqe. I njëti skenar proteste u ndoq edhe në Korç. Qytetarët u mblodhën në sheshin kryesor ku kërcyen dhe hodhën valle. Në Burel mbështetësit e opozitës protestuan duke i kënduar ish diktatorit Enver Hoxha pranë KZAZ-s numër 16. Qytetarët mbështetës të opozitës marshuan në disa KZAZ në qytete të ndryshme të vendit në shenjë proteste për votimet e të dielës. Kemi parë protestën e opozitës me simbolit e diktaturës, ndërsa në këto momente na është bashkuar në studio dhe eksperti zgjedhor dhe integrimit, zoti Gledis Gjipali. Zoti Gjipali, mirë se erdhët në studio. Faleminderit për ftesën. Atëre, zoti Gjipali, periudhë e mbarsur me tension përpara zgjedhjeve, por sot duket se deri në këto momente të paktën duket se nuk ka ndodhur asgjë. Po, është një situatë e qetë dhe nga kronika që pam për protestat që ishin kreativitet, unë them, dhe nuk ishin dhunë, pra ishte gjithçka paqësore, të rinj që protestojnë duket e natyrshme për situatën që e pjesëmarrjes dhe të forcave politike apo mos pjesëmarrjes, po themi në këtë zgjedhje. Gjithsesi do duhet shohim deri në fund, deri në përmbylljet e procesit zgjedhor, sepse në raste të tjera kemi vënë re që problemet fillojnë më pas kur menaxhohet procesi votimit deri tek numërimi. Ndonse ndryshe nga e tjera, them që nuk do të ketë më probleme tek numërimi, sepse nuk do ketë konkurrencë. Por deri në momentin që do dorëzohen gjithë materialet në për KZZ përkatëse, mund të ndodhin probleme, mund të ketë cënime të procesit zgjedhor. Shpresoj të mos ndodhin, gjithsesi. Ju jeni mendimit, të paktën siç jemi dakordsuar në studio, nuk është betejë për të numëruar votat më shumë se sa pjesëmarrja. Po, të dyja palët e theksojnë këtë gjë. Sigurisht që tek pjesëmarrja është i vetmi element matës, pra se rezultatet pak a shumë dihen, si do jenë, vetëm pjesëmarrja është ajo që do shërbej për argumentet e radhës për dy palët politike mbi legjitimitetin moral të zgjedhjeve. Gjithsesi, kjo ngelet për të parë, sepse gjithmonë është e diskutueshme kur hynë çështja e numrave, sa kanë votuar, sa është pjesëmarrja reale, sa është lista reale në Shqipëri dhe ç'a do të thotë një legjitimitet moral, mund themi, sepse ligjor nuk kemi kufizime si vendet tjera, pra edhe me një vot mjafton për të fituar një post. Prandaj, mendoj që është rëndësishme që mbarvajtja procesit zgjedhor të jetë e mirë, kjo duke lidhur me proceset integruese të vendit, që sigurisht ndikohen nga shfaqjet e dhunës apo problematikës që zgjidhet apo që krijohet jashtë institucioneve. Në fakt, pyetja e radhës ishte për legjitimitetin e zgjedhjeve. Sipas mendimit tuaj, a kanë legjitimitet një palë zgjedhje kur ata që shkojnë votojnë dihet për kë votojnë kur vota është e fshehtë? Po, sigurisht që këto zgjedhje janë të cënuara për shkak që në fillim, në momentin kur pjesa më e madhe e opozitës e partive nuk kandidojnë. Po ashtu dhe procesi elektoral në përgjithësi dhe sistemi zgjedhor është shumë izoluar, shumë kufizues, që është një problematikë theksuar me ndryshimet kushtetuese 2008-s, që e bën pothuajse hermetik sistemi për forca tjera jashtë i apo për lëvizje, qoftë qytetarësh, qoftë komunitetit organizuar në vendet veçanta, është pothuajse e pamundur proceduralisht, pra do të marrësh një lëvizje shumë të madhe për të arritur për të regjistruar numri firmave,
vërtetimi i tyre që ka të gjitha kosto ekstra, që të vështirë për qytetarë që të ndërmarrin tillanisma. Dhe në momentin që një pjesë e spektrit politik i largohet procesit, sigurisht që e bën e cënon në frym të paktën, sepse nuk mund të shprehem sa i takon ligjshmërisë, që është një proces edhe akoma më i komplikuar që lidhet me gjykatën kushtetuese, lidhet me dekretin e presidentit. Por nga sigurisht që nga ana morale nuk është një imazh i mirë dhe për vetë vendin, nëse kemi pas situata shumë të rënda në Shqipëri dhe kemi pas të tilla procese ku një pjesë e madhe e spektrit komplet tërhiqet nga procesi. Zoti Koçi, le të ngjelemi te protesta e opozitës deri në këtë moment. Duket sikur pjesëmarrja ka qenë e pakët nga ana e opozitës për protestuar e mbështetësve. Që nga revolucioni në këngë valle, dohën kam përshtypjen që ta degradosh, si thush, revoltën e njerëzve në një barcelet, kam përshtypjen kjo që asë kjo nuk e ndimon procesin. Dhe proceset politike në përgjithësi nuk është thjesht, por rithekësoj. Problematika më madhe është fakti që cilë është rezultati aksionit politik të opozitës. Ke lënë terenin për gjithçka për kundërshtarin. E ke lënë terenin. Pra, në qovë se ti shqiptarëve u pretendove që unë e rëzoj, hajdini me mund protest, unë bërë revolucion, unë e rëzoj këtë qeverin arogante, rezultati është shikohë se në rova mëndje, unë po i gjithë qikë në shpi dhe po i le terenin totalisht kundërshtarit politik. Këtu unë besoj që në raport me zgjedhjet e vetë, jo me kundërshtarin politik, në raport me zgjedhjet e vetë ka një besprerje. Sepse njerëzit diçka u premton dhe nuk është hera parë që ndodh me këtë opozitë. Kështu ka ndodhur edhe në 2017 në premtoi revolucion dhe u fut në trapasmisnatë të një marrëveshje e cila me sa duket ende është në fuqi. Kështu që pastaj ne duhet vlerësojmë e kanë fajin njerëzit, e kanë fajin zgjedhësit sepse jemi ne në këtë drejtë apo e kanë fajin klasa sunduese e politikës. Unë jam dakord që unë duhet pres procese politike, të ndodhin procese politike dhe reforma politike, por reformat politike nuk do ndodhin kur nëse këto palë nuk i marrin mesajet ashtu si që duhet. Dhe në qovë se ne vazhdojmë si tush të mbështesisht një klas të kalbur sundimtarësh politik, mesajet ato nuk do t'i lexojnë kur. Në t'i kemi një kronikë në këto momente për kryetarin e bashkisë Shkodrës, Voltana Ademi, e cila është proceduar penalisht. Ajo do të përballet me akuzën e pengimit zgjedhjeve. Ademi në një komunikim me mediat quajti akuzat politike, ndërsa tha se tashmë në Shqipëri është instaluar diktatura. Bashkia tek e cila u përqendrua vëmendja më e madhe ishte Shkodra, ajo edhe për shkak të tensioneve të ditëve të fundit. Këtë të diel është proceduar penalisht në gjendje të lirë kryetaria e bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi për veprën penale të pengimit të zgjedhësit, pasi sipas policisë ka urdhëruar punonjësit të mbyllin disa qendra votimi në shkolla. Por Voltana Ademi hodhi poshtë të gjitha pretendimet, ndërsa akuzoi qeverinë duke thënë se po instalohet sërish diktatura. Nuk pranoj kurseci se shkodranët dhe shqiptarët do të lejojnë instalimin e një diktature të re. E kemi detyrim, sidomos ne, fëmijët e atyre prindërve, që të mos i lëmë në dorën e regjimit nga i cili vuajtën dhe u përsekutuan ata. Procedimi penal për kryetaren e bashkisë së Shkodrës nuk është i ditës së sotme. Ai është i paralajmëruar ditën e djeshme në transmetim direkt nga komisarët politik të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Dhe jo vetëm dje, por gjatë gjithë këtyre ditëve, nga ministri i Brendshëm, kryeministri, prefekti e me radhë. Dua të deklaroj se unë, si kryetare e Bashkisë së Shkodrës dhe në emër të institucionit që përfaqësoj dhe drejtoj, se nuk kam shkelur asnjë ligj. E kështu, asnjë nga punonjësit tanë të bashkisë tonë dhe asnjë qytetar i qytetit të Shkodrës. Gjithashtu, kryebashkiakja i bëri thirrje qytetarëve të Shkodrës të ruajnë qetësinë. Dhuna nuk intereson askujt, nuk sjell asnjë të mirë. Asnjëri nga ne nuk duhet të bjerë prej e provokimeve, të pamundësisë që të pamundsojmë skenar që mbase dikush edhe i ka menduar, edhe i ka para përgatitur që të realizojë në Shkodër.
përballoni dhunën dhe të gjithë presionin që bëjnë për administratën publike. Gjeni mënyrën për ta refuzuar atë. Policia e bën përgjegjës se Voltana Ademin, jo vetëm se urdhëroi kyçjen e disa qendrave të votimit, por edhe për sulmin ndaj KZAZ-ve në kryeqendrën e Veriut. I mirëthyer përsëri në studio, zonja Brahaj, çfarë ndodh me kryebashkiakët që nuk i njohin zgjedhjet? Të mos njohurz. Okej, duhet kuptojmë një gjë, për fatin tonë të keq kemi shumë institucione që nuk funksionojnë. Por gjithashtu, me sa kuptoj dhe opozita sot, është dakord që procesi le të vazhdoj atë pjesën e ti teknike, por e vetëmja kontestim që mund të bëhet është një loj diskreditimi i cili është mirë filli, do me thënë një analogji me proceset zjedhore të para viteve 90. Kryetarët e bashkive janë të detyruar të respektojmë vendimet të kolegjit zgjedhor ose vendimet të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Patjetër ka instrumente për t'i kontestuar, por në dijenin time nuk ka asnjë lloj shansi, domethënë që ky proces zgjedhor, i cili në teknikalitete është duke ecur dhe duke zhvilluar, të ketë mundësi për një tërheqje politike, por dhe kjo tërheqje nuk mund të jetë më e partisë majorancë, por do duhet të jetë kandidat pas kandidati, qofse shkojmë deri tek dhënia e mandateve me këtë rezultat. Ne nuk kemi ndonjë kufizim për përqindje, pra nuk kemi ndonjë kufizim që thotë që nëse nuk marrin pjesë në votime të paktën 15 apo 20% apo 25% e votuesve që kanë të drejtën e votës, zgjedhjet quhen të pavlefshme. Nuk kemi ndonjë kufizim as për kandidatët, të cilët nëse nuk marrin x% të votave, nuk mund të shpallën fitues pa ju përsëritur dhe një round i dytë votimi apo një balotazh ka qenë dikur, por round i dytë ndryshon nga balotazhi. Kështu që mendoj që jemi në një situatë ku nëse do të ketë probleme teknike, palët do duhet të kontestojnë. Kemi parasysh që disa kontestime bëhen vetëm nga subjekte të cilat janë subjekte zgjedhore, paktën juridikisht mendoj që kështu duhet që ndrojë, ndoshta ka gjëra teknike të cilat mund të diskutojmë më vonë. Por për fat keq kemi shënuar dhe ka një kosto të madhe politike dhe administrative për vendin, një votim i cili nuk na ka dhënë mundësinë të bëjmë garë. Shpresoj që mes atyre kandidatëve të ketë kandidat të mirë, të cilët edhe në këtë formë emërimi politik, sepse emërimi mund quhet politik në kushtet pastra, do duhet na menaxhojnë mirë në 4 vite pushtetin vendor, të paktën në këto bashkitë kryesore apo në disa bashki të rëndësishme. Mendoj që procesi ka humbur mundësinë për të pasur eficiencën e tij dhe nuk kemi humbësit e momentit dhe të surprizuar, sepse kemi vite pa gjykat pushtetuese. Unë që jam këtu me ju drejtoj një organizatë e cila po pret prej 4 vjetësh një vendim dhe tashmë duhet të presë të themelohet dhe të krijohet gjykata e lartë. Jemi vendi që tashmë dhe presidentin e Republikës e kemi në një pozitë më të vështirë se asnjëherë. Nuk ka, në qoftë se kur u emërua, të gjithoshin nuk ka legitimitet sepse është një kryetar partie që merret dhe vendoset në një pozicion ku dhe ai nuk ishte komod për qënë bi palët nga kryetar partie në kryetar shteti. Jemi në një kushtet e një kuvendi ku nuk kemi 140 deputet, të cilët të paktën formulave matematikore të kuorumeve, të votimeve, të përfaqësimeve në komisione do t'i nënshtroheshin qetësisht, por kemi diçka ke 120 në 122. Atëherë kemi matematikë të munguar, përfaqësimi patjetër që është më së i munguar, dhe jemi në një moment. Profesorë deri dje profesorë të LSI-së dhe të PD-së kanë qenë. Atyre që ata janë të listave të PSD-së të LSI-së, po ke të paktën 20 deputet mangut. E para, e dyta, ke disa deputet të cilët u votuan, po votuan si deputet të fundit të listave dhe po e shohim që kryetarët e partive nuk kanë bërë asë në një zgjedhje me lopë. Pa të qishin brënda sishin. Po unë për shumë nëse do të flasë për disa juristë. Që pun ka Dasheu këtë PD-ja, ose të ishin kryetarë partive tjere. Dasheu është një eksponent politiku, nuk i di kush janë marveshe dhe kontekstet të cilat i apin mundësi që disa. Në kunështim me ligjin zgjedhor, kryetari partijës tjetër e pate pjesë të listës. Me gjitha të nuk besoj që kuvendi ynë ka qenë pa përfaqësim në qoftë se ka pasur një kryetar partije, një partije të djathtë pjesëmarës në listën e të mandatuarve të një partije po të djathtë. Pra nuk mendoj që ka pasur defekt kjo pjesë, sa që ka defekt fakti që ti s'ke matematik për zgjedhje. 10 kryetar partish në listat e PD-së dhe më thoni nuk ka qenë deformuar?
Atëherë legjislacioni lejon, nëse e lejon, atëherë un po të them që un nuk mendoj që Partia Demokratike. Patjetër që ky është bër, por ama ke 20 deputet mangut. Ke 20 deputet mangut, nuk ke më një kuvend. Ne kishe fundit të listave. Kjo është shumë subjektive, nuk është teknike kjo që po diskutoni. Në qofë se partit ndjenë përfajsuar dhe votojnë, atër mund votojnë dhe Zotin Shehu, mund votojnë dhe Zotin Gjuzi, mund votojnë dhe Zonjën Hajdari, e cila ishte që në fillim në listë, pra nuk është se ishte në pjesën e listës zëvëndësuese. Por, ama një kuvend ku kushtetuta thotë duhet të ketë 120 deputet, por ka vetëm 120 dhe ka mbyllur çdo formulë. Po flas për pjesën politike, nuk jam jurist, nuk e di, nuk jam konstitucionalist. Atëherë po flas për pjesën e sistemit, a funksionon, si duhet funksionojë dhe si duhet të ndrojë. Patjetër që përfaqësimi lë shumë për të dëshiruar, por un po them që matematikisht, prandaj matematikisht nuk jemi në kushte dhe politikisht mendoj që jemi në kushte për një qeverisje me bazë të gjerë. Mendimi im personal, aq më shumë që presim edhe një vlerësim për marrjen e statusit të vendit kandidat. Okej, okay, do të bëjmë një lidhje direkte në këto momente me qytetin e Kuksit, një zonë e zjarrt deri përpara ditës së sotme në pikërisht për zgjedhjet vendore, pra do të lidhemi me gazetarin ton Endri Azizi. Endri, përshëndetje. Andri, përshëndetje. Atëre Endri, si duket situata në qytetin e Kuksit? Ora shënon afërsisht 16:00 edhe deri në këto momente në të 171 KZ qendrat e votimit në Kukës nuk ka asnjë raport për incidente. Situata ka ecur e qetë dhe procesi po ashtu. Megjithatë të lutem Endri, të lutem Endri do të presësh në linjë pasi do të kemi një lidhje direkte në këto momente me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kanë një deklaratë pra në këto momente, le ta ndjekim. Juar normalisht, konkretisht në bashkim Alsi e Madhe, deri tani, kanë votuar 4.600 zgjedhës. Në Shkodër, 8.720 zgjedhës. Në bashkim Vallë i Dejës, 4.012 zgjedhës. Në bashkim Puk, 2.709 zgjedhës. Në bashkim Fusharës, 1.959 zgjedhës. Në bashkim Tropoj, kanë votuar 2.405 zgjedhës. Në bashkin Haz 2888 zgjedhës, në bashkin Kukës 6900 zgjedhës, në bashkin Lezhë 9421 zgjedhës, në Mirdit 4350 zgjedhës, në bashkin Kurbin 5014 zgjedhës, në bashkin Mat 6810 zgjedhës, në bashkin Klos 3020 zgjedhës, në bashkin Bulqiz 5000 zgjedhës, në Dibër 10.083 zgjedhës, në Kruj 13.000 zgjedhës, në Bashkin Durrës 24.584 zgjedhës, kuptohet në raport me numrin e zgjedhësve se që ka secila nga bashkitë. Në Bashkin Shijak 3.810 zgjedhës, në Bashkin Vor 3.550 zgjedhës, në Bashkin Kamës 7.412 zgjedhës, në Tiranë deri tani kanë votuar 11.780 zgjedhës. Në Kavaj 5.120 zgjedhës. Në Rogozhin 4.100 zgjedhës. Në Peqin 4.200 zgjedhës. Në Bashkin Belsh 5.208 zgjedhës. Në Cerrik 5.199 zgjedhës. Në Elbasan kanë votuar 27.466 zgjedhës. Në bashkin Gramsh 7.426 zgjedhës. Në bashkin Librazh 8.501 zgjedhës. Në bashkin Përrenjas 5.769 zgjedhës. Në Lushnje 21.746. Në Divjak 9.796. Në Fier 30.420 zgjedhës. Në bashkin Patos 6.906. Në Raskovec 6.319. Në bashkin Mallakastër 5.753, në Urën Bajgurore 5.100, në bashkin Kuçov 7.200, në bashkin e Beratit 11.300, në Poliçan 3.800, në Skrapar 2.976, në bashkin Pogradec 11.265, në Maliç 9.770, në bashkin Pustec 1.692, në Devoll 5.435 zgjedhës. Në bashkinë e Korçës 13.500 zgjedhës, në bashkinë e Kolonjës 3.950, në bashkinë Permet 3.654, në bashkinë e Kulcyrës 2.100 zgjedhës, në bashkinë e Mamalijajt 3.400.
në bashkinë Tepelen 3632, në bashkinë Gjirokastër 7230, në bashkinë Libohov 980, në Dropull 2190 zgjedhës, në Vlorë 23899 zgjedhës. Në bashkinë Selenis 4550, në bashkinë Himarës 3160, në bashkinë Delvinës 1869, ndërkohë në bashkinë Sarandës 6280, në bashkinë Finiqit 3315. Okay. Në bashkinë e Himarës 3160, në bashkinë e Delvinës 1869, në bashkinë e Sarandës 6280, në bashkinë e Finiqit 3315, në Konispol 2852. Do të rilexoj edhe një herë bashkinë e Tiranës, duke qenë se është një lapsus nga na ime në lidhur me numrin e votuesve që kanë votuar. Deri tani është 1.171.000, më falni, është 117.808 zgjedhës. E 108 zgjedhës. Ta përsëris dhe njerë Tiranën, 117.108 zgjedhës. Kërkojnë djes duke qënë se janë shumë shifra shlapsus nga naime. Përsa i përket në total, deri tani, pjesmarja nga të gjitha këto të dhëna që dhash, kuptohet janë të dhëna që qendrat e votimit i kanë kaluar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, tek KZZ dhe më pas në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, është në total 526.388, e përkthyen ndryshe në pjesëmarrje ose në përqindje, shifra është 15.5%, Këto janë të dhëna që janë vledhur për orën 15, janë të dhëna të cilat të ndryshojnë her pas here. Ndërko, duke shfrytzuar këtë komunikim publik, bëj apel të gjithë sekretarve të komisioneve të qendrave të votimit, të cilët në zbatimin të ligjit dhe të vendimeve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, janë të detyruar dhe duhet të raportojnë lidhur me pjesëmarrjen e zgjedhësve në votime. Sa i përket një tjetër sqarimi, do doja që të sqaroja edhe diçka tjetër lidhur me një lajmin që kanë qarkulluar në faqet të ndryshme të websajteve dhe të lajmeve, lidhur me faqen e zyrtarit të internetit të KQZ-s. Faqja e cila është fotografuar dhe është përdorur për të thënë që rezultatet kanë filluar, nuk është e vërtet kjo gjë. Faqja është faqja test e cila bën transmetimin e rezultateve online në momentin që numërimi fillon. Kjo gjë është bërë për arsye sepse hidhet gjithmonë në faqen e webit, hidhet përpara se të fillojë procesi numërimit. Gazetarët që ndjekin rregullisht KQZ-n e dinë këtë, e dinë madje edhe redaksitë, të cilat gjithmonë ndjekin këtë faqe të transmetimit të rezultateve. Këtë vit ka ndryshuar aplikacioni, nuk përshfaqet në të njëjtën mënyrë siç është përshfaqur në 2017-ën, edhe pavarësisht se testimi nuk ishte përfunduar, është hedhur në faqen e webit në mënyrë që të gjithë gazetarët, por edhe ata që e klikojnë faqen e KQZ-s, ta ambientohen edhe të kenë mundësi të njihen me mënyrën se si do të kenë mundësinë të kontrollojnë rezultatet e numërimit të votave që do të transmetohen online. Pra është thjesht një faqe testi. Pasi të përfundoj testi dhe normalisht pasi të filloj edhe procesi numërimi, ajo do të jetë një faqe e cila do të pasuroj të dhënat reale, që do të përcillen gjithmonë nga KZ-zat. Ju faleminderit. Të orës 15. Kuptohet ora 15, 15 e pak, sepse bëhet komunikimi me të gjithë KZ-zat dhe janë 90 KZ-zat. Se cila nga KZ-zat ka kohën e ti për t'i përcjell. Faleminderit. Ishte zëdhënësja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Drilona Hoxha, e cila publikoi deri në këto momente, pra deri në orën 15 sipas saj, listën e votuesve në çdo bashki. Pikrisht me ju, zonja Brahaj. Jo, do ta filloja me këtë paralele. Interpretimin mbi problemin e sistemit, sepse IT-ja dhe ICT-ja në procese zgjedhore janë edhe sfida, sikurse kanë të bëjnë shumë edhe me elementët e sigurisë ose elementët e mirëbesimit procesit. Shpresoj që kompania që po ndjek këtë lloj procesi të tregohet pak e kujdesshme me menaxhimin e kasheve online të këtyre gabimeve, lapsuseve apo testeve me kampion original, jo me kampion testues, sepse kjo do të ishte domethënë një gjë që do na humbiste komplet besimin ke statistikat që mund t'i japi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Mund të rrim të komentojmë edhe 15%-in. Patjetër, do ta komentojmë, po fillimisht për ta mbyllur bisedën me gazetarin që ndodhet në Kukës, pra pikërisht Endri Azizi. Edhe një herë përshëndetje Endri.
Përshëndetje Andi, atëherë siç po thosha, në të 171 qendrat e votimit në qarkut Kukës nuk raportohet për probleme ndër këto momente, edhe pse u cilësua nga policia për shkak të informacioneve që ajo dispononte si një zonë nxehtë. Një gjë e tillë nuk është parë, pasi Partia Demokratike, Dega e Partisë Demokratike në Kukës është tërhequr duke zgjedhur që denoncojë të gjitha rastet që sipas saj do përbëjnë shkelje në procesin zgjedhor. Ndërkohë, sipas të dhënave që ne disponojmë, në të marra na 3 KZZ të qarkut Kukës, rezulton se nga 44.362 votues që janë në bashkin Kukës, që votojnë për bashkin Kukës, 6.100 prej tyre kanë votuar. Ndërsa në bashkin Tropoj, në 21.871 që janë në total, 2.300 kanë qenë pjesëmarrësit, dhe në atë bashkin Has, në 15.811 kanë votuar 2.218. Këto të dhëna kur do erë bazuar të, do më thënë, i takojnë në orës 14, pasi janë në përditësim. Deri më tani nuk raportohet për incidentet, ndërkohë që presim se si do të mbyllet procesi votimit dhe transportimi i kutive të votimit drejt qendrave të numërimit. Mirë, të falenderoj, Endri, dhe të uroj punë të mbarë. Po, zonja Braja, për të vazhduar. Jo, jemi në kushtet e 15.5%, pra jemi ke pjesëmarrja e cila do më thënë... 15.5%? 15.5, pak të më po t'i referohemi asaj që ka deklaroj zëdhënësja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Është një raport që mendoj që do shkoj deri ke 20-a deri në përfundim të procesit. Dhe duhet kemi parasysh, ne jemi në vitet e kaluara. Atëherë, unë do doja të qëndroja ke fakti i pjesëmarrjes. Pjesëmarrja dhe numrat janë të rëndësishëm, nuk kemi se si të largohemi, pavarësisht se është pak situatë dëshpëruar që pjesëmarrja vjen me forma të njëanshme. Prej shumë vitesh në proceset tona zgjedhore ne kemi një listë me mbi 3 milion qytetarë, të cilët kanë të drejtën për të ushtruar votën e tyre, por për shkak të mungesës së votimit tek emigrantët dhe për shkak të faktit që ne nuk e ofrojmë votën elektronike, ne nuk kemi mundësi t'i afrojmë të një grupi shumë të madh votuesish. Prandaj përqindjet e pjesëmarrjes në votime janë gjithmonë në gjithë proceset e fundit 50%. Në ndonjë qark, ndonjë bashki mund të ketë përqindje më të kënaqshme, por gjithsesi, pra një pjesë e mirë e popullsisë shqiptare, e atyre të cilët janë shtetas me të drejtë votimi, nuk e kanë të drejtën e ushtrimit të votës. Nga ana tjetër, kjo na sjell mundësinë që e forca në rezultatin më të mirë të saj, ose koalicioni në rezultatin më të mirë të saj, të jetë një koalicion që përfaqëson në 20-20%. Çka do të thotë që ne qeverisemi nga forca politike të cilat kanë një bazë të ngushtë përfaqësimi. Këtë formule ka pasur dhe Kosova ose vendet të tjera, dhe çfarë ka ndodhur? Kanë krijuar koalicione me bazë të gjerë. Ne kemi provuar të krijojmë koalicione, kur them ne kam fjalën për forcat politike që janë votuar dhe kanë qeverisur, por koalicionet kanë qenë gjithmonë një formulë e përsëritur. Partia Demokratike në koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim, sikurse më vonë Partia Socialiste në koalicion me Partinë Lëvizja Socialiste për Integrim. Momenti i parë mbas shumë kohë që nuk kemi kontekstin e koalicioneve, pra ndoshta mbas 8 apo 10 vitesh, ka qenë qeverisja Rama 2, në të cilën në pati mundësi të qeveriste pa Lëvizjen Socialiste për Integrim, por duke i dhënë ndoshta dhe presidencën që në një farë mënyrë ishte një pazar ose një kundërpesh politike. Prandaj në këtë drejtim them që mua nuk më befason që palët thjesht kanë dashur të thonë që përfaqësimi i forcës e cila merr në votim me një kandidat në garë apo me disa kandidat nuk kanë më shumë se 15 dhe shpresojmë të shkojmë ose nuk e dia do të shkojnë tek 20% dhe ka ardhur momenti që të shohim formula të tjera për të qeverisur dhe për t'u dhënë palëve mundësi të përfaqësojnë pak më gjerë. Zoti Gjipali, majoranca ka këmbgulur gjithmonë që këto zgjedhje duheshin të zhvilloheshin, pasi në të kundërt do të krijonte një precedent shumë të rrezikshëm për të ardhmen. Mendimi juaj? Është argument i fortë, me thënë drejtën, sepse jo vetëm po ta shohim kontekstin e ngushtë brenda Shqipërisë dhe eksperiencës tonë që nuk ka ndodhur ndonjëherë dhe qoftë në situata shumë të rënda, apo të kujtojmë të 91-shit apo 97-s, nuk ka pas problematik të tillë, as qoftë edhe pjesërisht në gjithë vendin janë zhvilluar zgjedhjet. Por është i precedent negativ dhe në nivel europian, sepse sidomos në disa vende të Evropës lindore, Ballkani po dhe lindore,
ka pasur edhe ka vazhdimisht problematika tilla, bojkot, një konfliktualitet i lartë midis palëve politike, një polarizim i klimës politike, sigurisht në çdo vend ka dinamikat e tij, ka faktorë të jashtëm që ndikojnë. Mos gaboj në Malinezi nuk ka marrë pjesë opozita. Në Malinezi po ka ndodhur, ka dhe vende si Gjeorgjia apo Moldavia ku prap ka pas problematika ngjashme. Dhe sigurisht edhe nga faktori ndërkombëtar është përpjekur të dekurajohet sa më shumë ky model për mos të përsëritur në vende të tjera apo më themi origjina djegja mandateve që është akoma më problematike është e panjohur në Europë në vend në demokraci bën që të ketë një shprehje të qartë që votimet duhet të bëhen, pastaj pasojat politike do të bien mbi të gjithë, mbi këtë rezultat që do të dalë. Nuk duhet të harojmë që ka rrezik për konfliktualitet, sidomos në pushtet vendor, tashmë në bashki historikisht të djathta që do duhet të dorëzojnë pushtetin. Që do mund të shkaktoj edhe probleme kur dim që pushteti vendor ka shumë dikim tek një sër grupesh, ato kryesisht ato më të dobta për shkak të lidhjes që kanë për sa i takon ndihmës shëndetësore apo sociale që ato marrin, pra mund të shkaktoj problem një paqartësi në 2-3 muaj të ardhshëm. Është një pyetje që i bëra dhe Aranites, çfarë ndodh me kryebashkiakët që nuk i njohin zgjedhjet? Kjo do të gjejë një zgjidhje të shpejtë ligjore. Shpresojmë sa më të shpejt fillimisht qartësia nga gjykata kushtetuese, sepse ajo do t'japi sinjalin e parë në lidhje me dekretin e presidentit. Më pas mund të jetë më e thjeshtë rruga ligjore, por sigurisht do të ketë problematika, nëse ketë bllokime do ndjehet tek qytetarët. Më pas një problem që do vi më vonë, sepse u folën për kryetarët e bashkive që gjithsesi janë persona të përzgjedhur. Dhe kur vjen përballë kundështarit dhe nëse do kishte kundështar, prap janë të përgatitur për të fituar, për të pasur atë detyrë. Ndërkohë do të kemi një situatë jo shumë normale në lidhje me këshillat bashkiak, cilat gjithsesi krijonin një filtër shpeshherë dhe duke bllokuar në fakt, po kundrejt vendimarrjes së kryetarëve. Tashmë do të kemi në një farë mënyrë dalin jashtë loje këshillat bashkiak, sepse do kemi 100% përbërje apo 90% të një force politike, gjë që do të thotë që do të jenë inefektive, nuk do kenë rolin cilin duhet kenë. Do jenë thjesht kryetarët që do qeverisin me dorë të lirë, mund themi, në për 4-vjeçarin e ardhshëm. Mirë, votimet për krerët e bashkive u vëzhguan edhe nga diplomatët e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Leila Moses Ons dhe Luigi Soreka ishin në disa qendra votimi në Tiranë dhe në Kamës. Ju kujtoj që zgjedhjet monitorohen nga 1500 vëzhgues dhe 250 nga OSB Odiri. Ashtu siç kishim paralajmëruar edhe më herët, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian monitoruan procesin e votimit për drejtuesit e rinj të njësive vendore. E ngarkuara me punë e ambasadës amerikane, ishte në shkollën e ditë Durham në Tiranë, ku panga afër votimi në kryeqytet. Ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian, Luigi Soreka, mbritin ambientet e liceut artistik dhe hyri në disa qendra votimi. I pyetur nga gazetarët mbi procesin, ai preferoi të shmangte komentet. Jo sot, nesër. Jam këtu që të vëzhgoj. Ky është roli im dhe nesër le të presim raportin nga Udir e do të gjykojmë pastaj mbi votimin. Ju lutem, më lini të bëj punën time. Faleminderit. Pas liceut artistik, diplomati i Bashkimit Evropian Soreka u ndal edhe në Kamës për të vëzhguar votimin. Ndërkohë ambasadori i Suedis Johan Disi nga Kavaja u shpreh se procesi votimit ishte i qetë dhe pa probleme. Edhe ambasadori i Italisë në Shqipëri vëzhgoi procesin e të dielës. I kthehemi në studio për ta mbyllur këtë pjesë të parë pra të emisionit, pra të zgjedhjeve 2019. Një fjali e shkurtër për ju zoti Koçi, a mund të ketë ripërsëritje të procesit pas ngritjes së gjykatës kushtetuese? Unë e kohë të fundin këj konstitucionalizmi është bërë sporti preferuar i shqiptarës. Unë nuk jam jurist. Unë besoj që 3 qëshori është mbyllur. Ajo që më shqetson është nesër, qatë do t'i thonë njerëzve. Padhe kronik nga Shkodra. Qatë do t'i thonë Shkodranve kur me gardë për 30 vjetë rrjeshtë PD-ja e ka fitu në mënyrë të qartë, asë njëherë të kontestush me Shkodrën. Qatë do t'i thonë nesër Shkodranve kur PS-ja doja marri pa gardë?
pakun që... Mirë, nuk më bëdit vetë se t'ju falenderoj që ishit sot në studio së bashku me zotin Gledis Gjepali. Spot i shkurët publicitarë për të rikëtyrë për sëri më pasë.